Një mega operacion i organizuar nga SPAK është zhvilluar në qytetin e Elbasanit, ku janë ekzekutuar disa urdhër arreste dhe janë ushtruar kontrole në banesa. GKK me kërkesë të SPAK ka caktuar masat e sigurisë për 21 persona, nga të cilat 18 janë arrest me burg, 2 detyrim paraqitje dhe 1 arrest në shtëpi. Arrest me burg, gjykata e posaçme ka lëshuar për i zyrtarin e lartë të policisë dhe Danjoni, i arrestuar më parë në kuadër të një tjetër operacioni nga SPAK, si dhe për një gjyqtar në detyr gjatë kryerjes së aktivitetit kriminal. Gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar ka caktuar masat e sigurisë arrest në shtëpi për 1 avokat dhe detyrim paraqitje për 2 gazetar. Masat e sigurisë janë caktuar në kuadër të hetimit për një organizatë kriminale me shtrirë ndërkombëtare. Operacionin për ekzekutimin e masave të sigurisë po mbështetet nga Europol dhe agjencitë e tjera lisbetuese shqiptare dhe europiane. Mësuese forcat e policisë kanë ushtruar kontrole të befasishme në banesën dhe bizneset e Suel Çelës, i njohur për aktivitetin e tij kriminal dhe përplasjet me policinë. Çela kërkohet të vihet para drejtësisë që në muajin maj të vitit 2022. Operacioni po organizohet pas zbërtimit të bisedave në aplikacionin SkyECC të personave të dyshuar si të përfshirë në trafik droge dhe ngjarje të tjera kriminale.